Një momentu nuk e dija kam pa vetën nërë. Edhe cena më ka kapë. Edhe unë kam dashë me rujtë për kujtim, edhe kam marrë në gjepë. Eksplozivin. Dhe në gjep e Po, Bartit. në gjepë. A vëlla kujtim të madhë pas ke marrë. Tha, a e dinë tha se mundet me ta këput dorën. Në qatë moment e kom gjujtë. Këtu? Këtu jemi në Papaj, jemi kur kemi qenë në pushim, gjatë pushimeve kemi bërë këtë foto. Dhe këtu Këtu jeni jam me... me Shkodrën e Zenonit Po, dhe Ardishta. këtu shihet fotografi që keni sniper, Po, ma sniperi... vonë kemi pas armatim të ndryshëm, lajlaj, i kemi... Ju keni barë sniper dhe keni qenë sniperiste? Po, në fund të luftës në Kosovë, jam trajnu pak prej cenës, prej shokëve, jam trajnu pak, edhe të shi e kam pas edhe snajperin. Dhe këtu jeni më? Edhe këtu jemi gjatë pushimeve dikun. Foto me këtu me Cena Liçkin jemi bashkë. Po, shkojmë të një foto tjetër, e cila më duket është varrimi dikujt. Po, e këtu jemi në varrimin e Xhemal Fetaut edhe Milazim Shalës. Këtu Si ishte është emocioni? shumë, ka qenë shumë, shumë, shumë. Edhe këtu mund ndërlidh me kallëzu një rast interesant, Po. që më ka ndodhë. Kur kemi shku për me, atëherë në fillim për me vërtetu si janë largu forcat serbe edhe unë si e re dhe pa ndonjë përvoj, pa e ditë se armikë kur largohet e minon vendin, duke u kësi pe asaj rrugës që i shikonim pozicionet e a janë tërhek forcat serbe, gjatë kësyrjes, unë me kokë përpjet, po Cena Liçki të këshyrë për toke, edhe një moment unë nuk e di e kam pa vetën nërë. Edhe Cena më ka kapë, ai ka qenë të e vëzhgu, unë të ecë me kry përpjet. Edhe për një moment ka qenë sa një fije e hollë, kanë qenë ato minat në formën e ananasit që janë, edhe më kanë dalë, e ai ka fillu, e ka bon një farë rrethi me tregu që ka këtu mina, dhe ka të montu një min, edhe une e ka marra, e ka qenë sa ajo cigarja, edhe unë kam dash me rujtë për kujtim, edhe e ka marrë në gjepë. Eksplozivin. Dhe në gjep e Po, Bartit. në gjepë. E kam pas ta në kohën në uniform, kam unë më plagu gjatë rrugës, e këtu, kër kemi shkuar me vorrës, me bo ceremoninë e vurrimit dëshmorëve, atë e moj men, Naim Loshi, ka qenë një ushtar, edhe unë e kam marrë në dorë, në ato ishim me një kamion të shku me bo ceremoninë, edhe unë e të lujtë në dorë me. Kur ma ka bo, a i tha, qka e të bo, tha, adin qka është, ajo, tha, shi. Jo, pa e kam marrë atje me rujtë për kujtim. A vëlla kujtim të madhë pas ke marrë. Tha, a e dinë tha se mundet me ta këput dorën. Në qatë moment e kom gjujtë, a ta në kohën e kom pas me veti. Êshtë interesant se janë do momente që e ki jetën rëzik, po është diçka e mbinatyrshme që e mbron njeri, Me në kuptim. gjithat, në një moment, vetëm një hap, ashtu si stune ju, vetëm një fije, ju ka ndonë para në minë, dhe këte ju ka Shpëtu, shpëtu, po. dhe ja keni pas me bërë që jetën një fraforme Ja kom pas edhe ja kom, e sen kom, besoj që e arishte. kom arrit me ja këthy kretë sakrificën që e kam bu për neve, Të për kem mua, për Shkodrën me ja këthy. diçka personale,